Rindërtohet skema tredimensionale aksidenti që soli vdekjen e deputetit Sokorol Oldashi. Katër ekspertët më të mirë të sigurisë rrugore, për herë të parë kanë dërtuar grafikisht në gjarje në datës 29 torë në fshatin mushqet të komunës Krab. Konkluzioni i parë, makina e deputetit Oldashi ka qënë në gjendje shumë të mirë teknike. Si pas ekspertëve, i gjithë sistemi drejtimit të makines ka qënë në regullë pra të gjithë elementët përbërës të ti, volanti, grupi timonit, paralelet dhe kokat e zbarave, pas ekspertizës kanë rezultuar të regullta. Ekspertët me hapjën e kofanës e mjetit kanë konstatuar se depozita alkoholit të frenave ishte e zbrazët. Nga verifikimi kryer, rezultoj se depozita nuk ishte e qarë dhe alkoholit ka rjedhur pasi mjeti është përmbysur, ndërsa elementët e frenimit si pas e raportit, në momentin aksidentit ishim pa probleme. Ekspertët kanë konstatuar se rruga ishte me lagështi të konsideruashme për shkak të reshjeve të shiut, por në rrugë në momentin aksidentit ka pasur një munges totale të ndryqimit. Si pas ekspertëve nga pakujdesia e shoferit, fillimisht goma e pare djathë ka dal nga rruga. Më pas, mjeti ka psuar zhvendosje të pjesës e pas me djathëtas. Në këto moment, gomat e kraut e majt kanë qena koma në rrugë, Dhe pas rreth 10 metrave, gomat e kravtoit majt kanë dalë gjithashtu nga rruga dhe mjeti ka vazhduar lëvizjen mbi shkurret e dendura, duke ngjeshur dhe zhveshur ato. Pasë i ka esur rreth 9 metra, mjeti për shkak të pjerrësisë së shpatit është përmbysur, duke ndaluar dhe rënë në rrugën e varezave. Këto janë pamjet ekskluzive 3-dimensionale të siguruara nga ABC News, të përgatitura nga eksperti i sigurisë rrugore Artur Sulqe, i cili ishte edhe njëri nga katër ekspertët autoteknik të aksidentit të deputetit Sokolol Dashi. Paracitja grafike lë të kuptohet se prania barjerave ansore në kthesën e këti segmenti rrugor mund të kishtë evituar aksidentin fatal.